Një solidaritet mes shqiptarëve nuk mungon. I tillë është edhe rasti i Ermal Malokut, i cili është strehuar nga një mik i tij. I mbetur mes katër rrugëve, Ermali është strehuar në këtë shtëpi në kombinat, sa për të mbrojtur nga shiu dhe era, dhe pse kjo banesë rrezikon që të shëmbet, pasi tërmeti 26 nëntorit e ka dëmtuar rënd. Unë e di për faleminderit kësaj lloj familje që më ka hap derën, por tani është më rrezikohet edhe jeta e gocës. Po ta shtim me dorë, o do bie ne, o do bie kënë. Këta ta siguroj, imagjinoj çfarë bë dora e Zotit. 32 vjeçari dikur punonte në të zezë për të ushqyer familjen, por sot kur vendi është në shtet rrethim, ai nuk siguron dot as ushqimet bazë për vajzën e tij 9 muajshe. Fëmia 9 muajshe don në qumësh, don panolina, mi fjalë, ne me 2000 lekë edhe mund të shtym. Çfarë faj ka fëmia që ti kërkon nim dhe askush nuk gjendet. Teksa tregon vështirësit, Ermali thot se ka marrë një herë ndihmë nga mini bashkia numër 6, por të pamjaftueshme për të kaluar muajin. Më ka sjell hiqese, edhe atë pagën me panelinë e kam qenë unë ai që e kam kërku. Tani me 2 kg sheqer, e 2 kg riz, e 2 kg miell nuk mat. 32 vjeçari apelon për ndihmë, pasi i vetëm nuk mund t'ia dalë. Unë po kërkoj ndihmë edhe mos thënë për shkakun që i kemi ndihmuar.